para me dhe ka lypin prap me votu e marveshit në ndërkomtare. E sidomos tani nëse hyme dhe flasim kjo qeveri ku e ka prunë Kosovën, edhe në sankcione që dikun 500 milion nga IPA projektet jonë të ndaluara. Dhe e akuzojnë opozitën se spivotoni marveshqit në ndërkomtare. Ku me votu unë si qytetari Gjakovës kur e kanë lonë rrugën dollës Gjakovë në gjendjit mjerushme, kur një urë në rrugovë hasit që tri vitë janë ti ma shtruhe. Dhe është rrezik permanent për qytetarën dhe levizjene automjetët naturë. Mos flasim për rrugën autostradën për Gjilan, për dhe u i bardë, mos flasim për autostradën për Mitrovic, mos flasim për autostradën, për Podujev, mos flasim për rejt projekte që kanë filluar në kohën tonë dhe kanë pas me përfunduar para dy vite. Por, ja që kjo qeveri nuk e ka levizur gurin prej vendit. E cili është dhe... projekti i qeveri skurti i natyres e tjilë të madhe? Dësoni që asë një projekt madhor, për shamull u përmenë që Hekurudhat, fush Kosovë, hanë e lezit, ka filluar në kohën time. Dhe ka qenë projekt i mështetur. Jo, që farët. Farët nuk. Edhe sot u krenojshin, ose o krenuë kur ka shku në tunel kryministri Kurti, me projektet e tjetërkuj. Okej, okay, por barëmëm asë një projekt që ja vlenë me e thëksuë që e onisht nga kjo qëveri nuk është. Mundohën për me gjithë, po nuk mundët as vetë kryministri, as ministrat që ka pas në një projekt që mund krenohën. As kur kun s'kan leviz. Dhe, tani, si mund thuhë që kjo qëveri Ar... ka qene sukceshme. Mos flasim për korupcion, sëpse nëse e marmi për shemën rezervat shtetërore. Hera e shtat, që kemi thirë Komisionin Hetimor, që është votuar në Parlamentin e Kosovës, me votat e mazhuransës dhe nuk vinë në Komision. E pëngojnë procedurat për fillimin e Komisionit Hetimor, pse, sepse aty ka korupcion, i vjen era korupcion, dhe më ndoj që mundohen me mshef, më mës me dal para qytetarve që këta të koruptuar. Por ne nuk do të ndalemi si opozitë, Do të jemi monitorus të qeveris 24 orë dhe mendoj që ne nuk gudzojmë dërzomi para një qeverie që e ka bindjen e tyre, mendjen e tyre që dominon me numra. I kanë shu shkelëm demokracisë dhe pluralizmit politikë. Të kua përmendet një fakt, më përpara tha që 50% e investimeve kapitale kanë shkuar në komuna që u dhejtë li vizave dhe ndosje, për janë betëm 4 komuna. 4 komuna, thoni, 4, në 34 minion, 34, do thot mundën i minuja, 38, një, të është pa, të para për njëta komunat, kujte. 38, Tash 34, um, janë minion, po edhe 4, 4 janë që 50% e investimeve kapitale kanë shkua në këto komuna. Më paramendojni. Ashtë faktuar kjo, ashtë të vërtet? e faktu mund të hyni në bugjet, mund të ishin pozicionet për investime kapitale me krasu prishtinën me shtimnën, po thamë. E mund t'a dini se sa përqin është investua atje, sa përqin është investuar në prishtinë. Ose t'a amormi Gjakovën, ose t'a amormi Prizrenin, ku nuk u dhezë vetë vendosja, ose Deqanin, asë një projekt të nuk e kanë përkra. Dhe, po e thamë që komplet strukturen e kanë ndryshuar të, të vija u bugjetore dhe të bugjetit në përgjësi. Pa ka qenë kështu dhe në të kaluaren? Edhe nuk ka, sen... që ka prake. Gjithmonë është tanë që përshamë lë qeverisë e LDK-s e ka orientuar bugjetin ka komunat që ka drejtuar subjekte politikë. E për DK-s pashtu e ka orientuar në komunat që ka odhequr është tanë gjithmojnë për shamë dhe shpramendur asfalti në rajonin e Drenicës për shprejnë nga kanali dherë të bëtëkës. Po ashtu është tanë edhe për aleantën, ku ka që në pushtetë që e ka orientuar bugjetin e komunët e Dugajgjini. Mund mun mun, të thoni... Atë minima e të kanë atribu se investuar në Malishevë, për shamë Mund thoni ashtu ose mund të thejnë ashtu, por ju thëmë një të vërtet. Merni gjitha investimet që janë bon në infrastruktur, po nisëm kur kom qenë minister. Nuk ka komun që nuk ka projekte dhe nuk ka komun që është injëruar. Kemi marveshje të bashkëpunimit me gjitha komunat kem pas dhe nuk është injëruar. Për kundë razi, kanë fituar ma shumë komunat që nuk janë qeverisë prej Aleancës. Dhe kjo nuk përndalë thani. Mund t'yn mund edhe ekspertët ekonomik mund t'yn edhe t'asheqojnë budgetin se si është nda bugjeti i tërësishëm i apo projekt bugjeti për vitin 2024. Dhe kush ka përfituar? Okej, okay, edhe ata janë qytetarë të Republikës Kosovës. Dhe nështë e mëritojnë ata që kanë marë si bugjet. Por, duhet tjenë barabarkisht gjithë barabartë saj përket investimet edhe në bazë kokë banorve por edhe në bazë të hapësirës. Dërko, Zotelje, ka që nuk ka ose nuk ka mbitur as një gjurëm e projektit matë, ndosis, dëmbas, një projekte të madhe televizive dhe ndosit dhe në bazë në aspekte në infrastrukturës. A mund të konsiderot kje për faktin që ndoshta ka përfunduar, e, kanë përfunduar investimet në infrastrukturë me qënëse tashma janë ndërtuar autostradat, një pjesë e tyre rrugve regionale janë e përfundim e siper, për përpa cilat, disa për cilat thatë si këne një surju, dhe në për fshatra po ashtu ka asfaltime dhe nuk